Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Për sallallahu alaihi wa sallam Njeri piti shok të vet Tha Kë e konsideron jo Të falimentuar Kush është të falimentuar i si pas Sahabet Radi Allah në hëmën duhe në thën I falimentuari Muflisi është ajë cili ka dirhem Dhe nuk ka pasurit Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha jo. Ai falimentuari për ymetit të tij është ai i cili ndihni në gjykimin të vjen me shumë punë mira. Me sevapë të mëdha. Ka bu punë të mëdha. mirë po, çka dikujt i ka vë zollon. Dikaj ka shoh. Dikaj ka rre diku që ka marr pasurinë e kështu me radhë. Po çka? Po ditën e gjykimit për kundër atyre punëve të mëdha që i ka bëu. Thot i mirën të mirat për çdo punë. Filani ka bëu zullum i mirën hasanate të tina, punët e sevabët të tina, sa ka vozullo. Dike e ka ofendu, e ka shoh, e ka kestrajtu, është silë me të, i mirën për të mirëve tina asë ka vepru. Asë të sojë. Dikujt ja ka marë pasorin i mirët. Dere sa thot në qo ndodhë para se më kry gjukimi, i hargjohën të mirat atin, edhe përse ka arën me të mirët atë përgjami sëmë, sa kodrat në maja. Ka arën me sa apet, sa kodrat. Dhe të të shkanë që se i hargjohën të mirat, thot i mirën gjënojët e këtyre personave, që kë ju ka bë padrëci. Dhe të edhe atina, i gjuhën atina, edhe çka falimenton. Kur falimenton, atë atë ky person gjuhet në zjarr xhenemit. Ky person gjuhet në zjarr xhenemit. Cilat janë veprat që i ka bëu ky falimentuar që i ka i po falimentuar që i ka humbur se Ka vëzullum dikujt. Të zullumin, Allahu vë nuk e dënë. Ja ka bëndë bën ndaluar dhe vetë vetës. Ja ka bëndë ndaluar dhe vetë vetës. Po, Allahu vë nuk e dënë dhe për tjertë i ka hin hak tjerve. Haku Allah të të është hak në veti. Allah të gjërë në qëfë se do në falj, në qëfë se do nuk e falj. Mi po haku ndaj njerëzve, pa tjetër ka mu qënë vendit në në gjukimet. Pa tjetër ka mu qënë vendit në në Puna tjetër që ka bo, ka sha, është silë keq, i ka ofendu tjertë, i ka nënqmue, është regu me një majë, majë ndaj tyrë, ndështë i burave të maj, me namaz në gjamat, e, e në gjami, pej atyre që të kanë nga për me bo islah e kështu me rap. Mi për gjuha ti e gjuhe keqe, keqe, e ronë, gjuhe e pa përmbajshme, gjuhe zulumqare, gjuhe ofenduse. Moral i keqë, moral i keqë, shkaktar që më gjuhe në gjenë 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 dikush për i gjuhës keqe, ka lënë edhe në rahje, ka lënë edhe në kërsnim, për këshka këshka ndalja të gjuhë shumë rëndësi, ndalja të gjuhë shumë rëndësi, ashtu që ka thonë pegamberi sallallahu aleyhu sallam, muadhet radi Allah, no. ka thonë o muadh, kër ka thonë ja rësur Allah, a për gjuhë kina më logarita, ka thonë uajlek, hej, që ka i të thonën, pa ka diçka që i shtin mështë shumë të një njëhenem, se sa gjuha o mua. Se sa gjuha, nuk ka se që i shtin njëhet mështë shumë, në zjam të njëhenem se sa gjuha. Andaj kujdesë o musliman, më si hupë se vapët e tua, më si hupë të mirat e tua, hasanat e tua, më mirësit e tua, veprat e tua të maja, me se vapët sa kodrat, për shka këtyre veprat dhe, zullumit, gjuhës, moralit keqë, maltretiveve, marrë së haku të pasuriz, e kështu me radhë, që më gjujtë masanin zjamë në gjenemit. Kjo hadith më ashtar, e shimë për shdo më shliman, ashtu dhe letjet, tjetë, e lusim Allah në zëllë, që të naruaj për këtyrë cilësive të këshia, për këtyrë vetive të këshia, që sërat ratë në hajnë se vapet, në i hajnë se vapet, edhe në e bojnë ditën e gjykimit, sa jenë të shpëtuarve, apo për të falemendoarve. وصلى الله على نبينا محمد واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين